shumë përpara zgjedhjeve në Himar, gjatë vizitës së Mitsotakit në Himar. Për vlerat, për sjelljen, për kujdesin, për vëmendjen e të tjera e tjera. Shikojini prap ato nëse do të keni dëshirë. Vjen Mitsotakis e ndryshon programin e vizitës së tij në Shqipëri se ia kërkoi Edi Rama. Erdhi për të samitin e vendeve të rajonit me BE-n dhe pas asaj do vazhdonte në rrethet e jugut. I thot Zoti Rama, të lutem të shkojmë bashkë, e kthem gjithë programimin dhe vjen para Krishtlindjes. Viziton Himarën, viziton Finikin, viziton Dervishanin, ku shfaq së bashku me Zotin Rama. Vjen radha për të vizituar Edi Rama Athinën. I thon, nuk është kohë e përshtatshme, sepse jemi në fushat zgjedhore. Insiston, shtyje 3 javë të mbarojmë fushatën, jo, insistim deri në fund për të zhvilluar, me pretendimin se do të flasë emigrantëve, të dëgjoj shqetësimet e tyre. Shqetësimet e emigrantëve nuk i zgjidh kryeministri i Shqipërisë në mungesë komunikimi me kryeministrin e Greqisë ose qeverisë respektive. A nuk do të ishte më mirë në atë tubim popullor? Po ajo ndodhi. Zoti Mitsotakis pranoi që të ishte dhe të dëgjonte opinionet e pjesëtarëve të minoritetit Rama del vivo në pranitë të dyve. Përse të mos e bënte dhe Zoti Rama, pas zgjedhjeve për Parlamentin Evropian, ti thoshte dhe Zotit Mitsotaki, pse nuk zhvillojmë një tubim me migrantët e mi, që t'i dëgjoni dhe juve shqetësimet e tyre. Po besoj që pra, ju ishte sekretar që nuk dëgjoi emigrantët, emigrantët nuk dëgjuan një sjellje të një lojaliteti respektiv. Nuk sillemi si Europian dhe të na trajtojnë si Europian. Shkojmë si buali në dyqanin e qelqurinave. Duke thyer këta me brira, ndeha me këmbë, matan me bisht, gjithçka gjen përpara. Dhe pastaj ne kaim fajin të tjerët që reagojnë. Në limitet e kohës, por qen korrekt zoti Hoxha, ju keni një ndërhyrje të fundit para se ta mbyllim bisedën. Unë ju falenderoj zoti Dule, faleminderit që ishit pjesë e debatit. Ishte kënaqësi. Vazhdim të mbar. Të nderuar shikues, ne shkëputemi vetëm për pak sekonda publicitet dhe rikthehemi pas pak me panelin për pjesën e dytë të debatit për sonte. Ju vazhdoni na ndiqni.